Antoni Flisni, tu keni deklaratën e grupit punës. Jeni ngopur. Jeni ngopur, ok. Në qënë se jeni ngopur, unë po e le këtu. Unë të lexoni. Unë të marrë, se dhe i. Përdo. Unë të duha mene, i kjetë atë kërë i mishtë të unë. Si të dëshironi. Jeni vonë, jeni vonë, jeni shumë vonë. Po s'kemi atë në vonë. Nuk kemi asë njëherë vonë. Ne ju kemi mbështetur. E në gjallë për qarën këtu në qatë i mështë. Shumë e zonja prapë të qatë. Shumë e zonja prapë të qatë. Unë kam ardhur, lutem kam ardhur. Në mështetit duaj, ju kam mështetur. Para vitit... E ke shumë gabim, zonja, e ke shumë gabim. Kërë gabim? Kërë gabim i që kam berë rutin nga jo kërë dherim sot. Falë duhe që më parën që konë, edhe më ke hedhë këtu. Popullin ku nga... Absolutisht jo, absolutisht jo. Po, dikimi jo ka qenë, edhe asaj zonjës që më këshirë hame. Jo, a nuk këshirë, se po të këshirëshim ne nuk binim këtu. Po, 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 zonjë. A, se do këshirë? Po, po, zonjë, po, po. Se po këshirë? Dikimi ju është, kini t'jilë për qarëje. Se? Edhe u rritë e më shakë. Se, në thua. Po, ta dhe mund. Se ne ishëm grejë, ta dhe mund. Se shfrytëzuan fare me pjesën politike. Ata që shfrytëzuan, asu kanë parë, asu kanë të vënë të shikojnë. Se që anë se je i pjesë. Unë do të atheve, do të atheve të se, në kohën kur vinë për të përmbështetur, u dani njështë dhe parë për presion. Kush? Kush janë këto? Kush janë këta që i bëjnë të presionet? Kush janë? Nga kush frimëzojnë këta? Po kush janë që u për presion? Se ma vje pikrish sot në ditën dhe gjashë, unë po të për qenë të marë. Absolutisht në mandirë. Nuk jeton në leve pasaj. Ti pasaj s'jeton me të komunitet. Nuk jeton me të komunitet. Qo se ti s'merë, qo se si. Dakord, si dakord, dakord. Ti ke të drejtën e votës, në qo se nuk e mbështetje, ose nuk do që unë t'jem përfaqësuesja jote. Dakord, të lutem tani. Qani, kemi qenë gjithë bashk, kemi lexuar gjithë shka që është arritur. Dhe gjithë shka që është arritur që u lexuam dhe u duar të rritëm dhe janë të gjitha grupe duke përmashtë. Sa herë unë i shkuje zotrishtë, administratorë në komunë, zbishë i komisionet e të poshtu. Si? Sa herë shkuje unë, kje e pyrse qëfar o bëhet, në momenti që u vijet e administratorin bites me të vinin komisionet e zbishë i poshtu. Ku ti thua? Ku ti thua? Po ku ti thua, zonjë? Nuk ta pranoj. Ku ti thua? Komisionerët janë akoma vazhdojnë bëjt vlerësimin. Qa vlerësimi po bëjnë? Ku po jetojnë nëve? Kemi shfit shkatrura. Ku do jetojnë? Qa vlerësimi? Po bëjnë 2 muaj. Po bëjnë 2 muaj. Po pse po kaqë të lajë shëtarë? Ne ku do jetojnë? Po kaqë të lajë shëtarë? Po si janë qa bje jashtë bje brema po. Ditën e brema po. Bje brema po qa bje jashtë. Në gjitha familje që janë të tuar shumë. Kam bërë për shkëtë e mjështë të gjitha familje që janë tuar do të dëvizën në qeveria nuk do të jetoj me aty. Nuk do të jetoj me aty. Shpite e mjështë në shkollisë nga ta mërë qundje tjeta. Shpite e mjështë qatë vje jashtë vje brema. O gjallë, me qoftë se ke... O mje ke i da një zoj, ka dërmoj, ka dërmoj, ku jetojnë? Ne ku do jetojnë? Ku do jetojnë neve? Ka problem me vlerësimin e komisionit. Meret fertizmo, nuk futem në grev. Jo, mua, jo, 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 janë edhe një atat tjera, mos t'i përmenda një se nuk i mbajmenda. Kani nga to, unë nuk shikoj asë një në teren, asë një fare, unë përmarë, natë për natë, po mungovi me ajo të tërpist, edhe ti bashkë, se ti këtu jenë patos, nuk i e shumë largë, edhe ti bashkë, kani nuk e t'ju se qatë... Po i të dhe do t'as patosu, se s'kam bajtu nga më gjezi, dhe i të rrisa rrata ka shpite me rrata. Në teren, nuk kam par asë, jo kam par, kemi par, nuk e komisiona ime, nuk e komisiona ta më që kënë zirëme, ata nuk e kom atanë, nuk e kom atanë, prit, nuk e kom atanë, nuk e kom në bashkia, jo komisioni bashkisë, më djerë, nuk ishim në bashkia, s'kartë asin tjetë, nuk e kom atanë, ne kërkom të një, ku është aji, i emergjensave, ku është, ti kënë zirë, e ti, personalisht, po këta që ku që kam djerë, kemi djerë disa shpitë të papërnushme, 26 shpitë. E, ku jesh aji prenqi, që të vijaj të shikoj, a ku jetojnë ta njerës,
ku ku rrojta. I ke par, kanë fëmijë. Kanë. Nuk duam, nuk duam të merr. Unë duam, duam, duam fakte të fshat moj. Duam fakte. Ti vim ai të punoj. Jo si ai burri që vdiq atje, si ai që vdiq para 40 ditësh, as 40 ditë nuk jam mbushur. E di pse vdiq ai. Nuk e di pse vdiq. Edhe ato para, kush i ordi ti bëj fletë, edhe ashtu që e bëri? E di ti kush i bëri? Ja si ke ulti në fali, ka tjetër kush lekt atje. Edhe ka marrë emrin bashkisë nuk ka hedhur. Ti që ftohu. Çuash. E ta dish mirë, vdiq nga ftohti dhe nuk vdiq. Dhe nuk vdiq nga ato gjërat e tij. Nga ftohti ti, kuptoj çik ti gjë. Ta kuptoj ti gjithë më. Ku ka? Ka shumë lidhje. Ku ka më tek shtëpia e ftohtë? Ishte shtëpia mbaruar. Jemi jashtë të. Ishte shtëpia mbaruar. Tani nëse doni të gjeni lloje të ndryshme argumenta, jo, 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 Kam na kalamahun tim aty në qeshme. E kam të sumur fëmijën tim. E kam roj qeverin. Një të shpia ime ta një shiko qika të pakët me glasa ti për fëmijën tim. Ha? I shikoj atje. S'ka marrë për qeftun. E kam dhe i babat të sumur me azëm. Ka qko. E nuk e mi për qeftun. Vimë me e tuzem për qeftun. Atë i babu. E dhe të të merë me juve. S'ka më gjithë merë me juve, ome. A të të merë me. Ka më të të vijalë. Jo, me unë duaj Ku që ku është peleshi që kërkuam? Ku është e tjetëri? Të vim këtu e na i thonë neve me, me letra, të dalë e tjetë. Ja pra jam pjohë dekrata, atë dekratë mere, atë dekratë mere, qoja mi miris dhe më njësë. Jo, jo, për fshatë që filmosë shpitonë, vaj? Ajo nuk është letër. Ja, ditën e premte, zutin shumë, ditën e premte, kam ardhë, kam seruar, dhe kam lezuar raportin. Nuk është letra, jo më, nuk është letra, jo më, unë duat të gjojë, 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 unë duat të Jam gjuar me televizorët tuaj. Jam gjuar me televizorët tuaj. Ti nuk e bletë tema. Nuk e bletë. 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 Kim qenë për interesa tuaja, ka qenë kjo, e shbenj një farë, e shbenj një farë, kur ke qenë të kërtore sot në media, media, sot ke qenë të kërtore në media, e për të gjarë zonjë, e për të gjarë zonjë, e për të gjarë zonjë, kam qenë këtu të kërtore në media, kur ke qenë, sot ke ardhë, kur vali në neve, kur kërë të shumë në neve, që po të grep, po, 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 Ku arsyeja? Arsyeja po. Të gjitha masat janë marrë nga qeveria. Janë njoftuar që të gjithë ty e tjetrit e tjetrit. Kjo është deklarata. Sa ka data sot? Si, data 8 sot është deklarata për shtyp e raportit që është bërë nga qeveria për masat që janë marrë. E grupit punës kryesuar nga zënë të kryeministrit. A nuk doni të besoni juve, që drejta juaj. Doni të besoni, vazhdoni. Unë jam këtu për të komunikuar një deklaratë të qeverisë. Doni sa besoni, besoni. Doni, mos e besoni, vazhdoni që drejta Ne nuk ndalemi. Dakor? Por pra vazhdoni, nuk ndalemi, vazhdoni. Unë erdha këtu për të komunikuar një deklaratë. Nuk e doni? Okej, vazhdoni. Si? Po mirë pra ti mbase nuk kjo deklaratë është deklaratë që është dhënë në gjithë mediat qendrore që juve mund të informoheni për këtë. Ha, ne do të dëgjojmë. Si? Ore, deklarata nuk firmose ti dashur. Deklaratë është deklaratë për shtyp, i çohet mediave atje. Si nga do të vesos? Po ti vetë në spital e bën gjumë rahatme. Po të si. Pam dei me çana ti sa ku. Jo, unë që ti shanë në shtëpi, nuk vija këtu tek ti. Sa ku vaje mi, kush e ti? Si? Kush e ti? Nuk e zgjita jashtë jam tutje. I kam zgjitur. E, po vetë vaje në spital sot. I kam zgjitur, e kam orientuar. Edhe në sutrinë atje. Ishte ambulanca. Ishte luar dhe ambulanca. Çfarë ta bëjmë? Ambulanca shumë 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 Nuk ka qenë ambulanca, ne gjopot ambulanca dhe gjopot i gjitha. Nuk ka qenë ambulanca. Ase vjetë një ambulanca. Ka dhe një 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 policisë shtetit. Ka dhe një policisë shtetit. Ka dhe një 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 Shëndeti publik që ambulanca dhe shërbimit e 24 orë. Të kam gënjyre, të kam gënjyre, të kam gënjyre për të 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 Se të shkojmë mulqinë më tha mua edhe këto Vajta të njesëmi me ambulancë Më tha mua Prita ty dha 150 veta Prita ty në radhë Tha shumë jam me dheba Do të bej këto që jam për berëse E të këthe Së më intereson fare i kërët pyrë dhe ndej E më tha një fjarë tjetër Vete të prit Vete të mjeku tjetër E kam atë ditë në mund të njesëmi Dhe dhe gjeshti kush e ka mjeku Një gjatë e, Nuk e mbaj me në temrin Sa i tjetër të ka jo ishte gzimi Të ekua Me që zbera këte, më këthe mbrapa tani me rabulatë, më këthe mbrapa ati të vendit më takon. Më tha mua vetëm i dekur, vetët i mbrapa thaj, se nuk ku ka më thaj taksi. Se taksi kjo thaj të i mbrapa.
Se ka pur ambulancë çfarë? Ka me ambulancë. Tani, Shani edhe Alket. Kam qenë të flas dy fjalë. Alket edhe Shani. Ju më dajmë mjerë, ku të kam të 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 të